Një objekt vogël me 2-3 tavolina, specialitet i gatimit të pulës. I kanë pranu musafirt edhe kur s'ka pas ushqim edhe buk, pule ka një gatim pak më të veçantë. Kjo ka qenë, ta tham, imponim i nevojat të një kohë kur ka qenë shumë vështirë të gjindesh edhe të jetojsh. Është fjala për vitet 90-ta, edhe mu ka imponu si nevojë edhe herë, po tham, po jo si zanati imi, nga se unë nuk jam marrë fare me këtë zeje. Të qenë se jam i këti fshati, edhe kjo pjesë ku gjindemi tash është pjesë tokë e familjes time, kam pas një fat që në një periudhë, kur të gjithë gati, kem qenë pa punë, të nisi aq sa unë kam menu se muj me u gjind, një objekt vogël me 2-3 tavolina.